poco në kontekstin e asaj që ka kanë ndodhur i gjithë procesi, sepse është një të gjithë, sikur se zaven drejtori për gjithë një policisë Kosovës që është ndalë nga bia dhe është intervistuar në Rashk, dhe ku më pastaj akuzohet për shkelet të rënd të sistemit kushtetus të servis, ndërsa pas dy ditë e lirohet. Pra është disi në kontekstin juridik nuk përputhë njëra me tjetërën. Një të nxë, qëfar faj ka zonja Ardine, sepse ata që kanë organizuar vizitin, kanë mundësuar takimin me shefin e shërbimit inteligjent. Thimi, unë jam shtetas i Republikës Kosovës. Duhet të refuzonte, po? Duhet të dalë. Ne Shqiprinë kemi shtetë anë. Po. Po të isha takuar unë me zonën Vlora Hyseni. Po, mu takuar që si Shqiptare Kosovës mu takuar. Është drejtoreshë shishit të Shqipërisë. Unë nuk e kam atë të drejtë në bazë të kodit për natë Republikës Kosovës. Në momentin që unë do kisha takuar zonën Vlora Osmanë në Tirana, kuda? Unë isha e konë një obligushën se me ardhen timën në Prishtinë të i drejtuam Agencionin Kosovar për Inteligencë të tregoj se shka është besituar me një drejtoresh një shërbimit jashtë teritorit të Republikës Kosovës. Ne kemi shishë... Në bostë informacione nuk e ka bërë një gjëtë tjilë, pra endë nuk është marë një vëprimit tjilë në dhejtëm të mekanizmë përkat. Pa më vartësi që shtetin Aman, për i referonë më Tiranës, kemi bashkë... Kjo gjë bëhet me Tiranën, duhet bëhet pa tjitë me shtetë e tjera. Nuk është rëpësisht jo sens, pra nuk kanë një logikë mbra pasësaj, ose vetëm asoj që nuk duhet të besoj dhe të hinë në konspiracion, se do është besetur është gjërat e të tëtë janë në kondërshtim me interesat të Republikës Kosovës. Oke, nuk besoj dhe e në të pikë, Drezan, të jemë realizëm, më thënë, ajo thjesht mund të jetë një vizit që është organizuar, nuk të ishe një priti që zhvillohesh në Kjev, pra nuk ishe vetëm zonja Ardine. Ishte me datën një ditë para, ishte një takim që është mbajtën nga një organizat izraelite se përket vrasjes në luftën e dy botërorë që ka ndodhur. Por, të nesërmen, vizita dhe takimi me drejtorin e shërbimit inteligent ushtarak të Ukrajinës nuk ka bëj fare lidhe me një ditë para se ka ndodhur. Pra, kjo është aja dyshimi për të cilën zonja Ardine që pa gjitha zosave, në moment që të të leviz në drejtim të Kosovës, që endë nuk ka hinë në Kosovë, do të ketë një takim... Do të ndalojë të një? Do duhet të ndalojë. Do duhet të ndalojë dhe të ftohi në një biset informative për të parë dhe për të analizuar ku që ka dhënë autorizimin, pëse ka shkuar atje, që ka ka është biseduar. Autorizim, Rizan, nuk ka nevojë të ketë autorizim njëri thjesht, nuk ndalojë mua kush, edhe ish ministë të jem takoj këdo që mund të jetë një zyrtare lartë, përsa ko ka mundësit të takoj me takoj, qëfar problemi ka? Nuk ka nevojë për autorizim, se ajo nuk është pjesë e AKI-s, që të ketë nevojë për autorizim. Ka qenë një ministre jashtme, dhe me kaq e ka të nënshkrua një dokument i që dhe përcakton qartazi, rrujtën e informacioneve të caktuara të Republikë Kosovës, zatë ushtimit të saj. Ti e moderator, je gazetar me i njohë në Republikë Kosovës. Përveç faktën që në shofës ti e arrin një takim me drejtorin e AKI-s në Republikën Kosovës, në moment që të kthehesh në Vërmicë, në Morinë, do duhet të ndalej policia shtetit. Jo, fare. Do duhet të intervistohet. Unë si qytetari lirik të vendit takoj me këtë dua. Nuk mund të takosh me një drejtor të një shërbimit shtetit tjetër. Por sa kohë më pret drejtori i AKI-s, dhe Beqir Allafi jam i gatshëm të vinë për shtetin për të bërë intervistë, jesëm drejtorit e AKI-s, por sa kohë më pret në një vizitë zyrtare publike, zyrtare, një vizitë publike, jo vizitë sekrete, çfarë problemi ka? Është problem, sepse janë shkelja e normativës në Republikën Shqiptare.